Pas një hetimi që ka kryer SPAK, është arritur në super operacionin për arrestimin e gjyqtarëve së Krujës, Enkerida Hoxha dhe 12 personave të tjerë të cilët kanë lidhje me një hetim që ka kryer SPAK në një kohë të gjatë të shtrirje në lidhje me këtë çështje. Por një vit më parë, në datën 17 janar të vitit 2020, ka qenë vetë ministra e Drejtësisë, zonja Etilda Gjonaj, e cila nëpërmjet një konference për shtyp kërkonte shkarkimin nga detyrat të gjyqtares Hoxha. Për këtë do të flasim në mënyrën se si ajo mund ta ketë pritur lajmin e ditës së sotme. E kemi drejt për së drejti nëpërmjet komunikimi me Skype zonjën Gjonaj, sigurisht për të marrë edhe një informacion në lidhje me atë se si ka vepruar sot SPAK. Zonja Gjonaj, përshëndetje. Besoj se jeni njohur ditën e sotme me vendimin që ka marrë SPAK për vendosjen në pranga të gjyqtares Enkerida Hoxha dhe personave të tjerë. Si e keni pritur këtë informacion? Nuk arrita dëgjoj ministren? Zonja Gjonaj, po. Faleminderit për intervistën. Besoj që kjo është një vendim që është për të përshëndetur. Vendimi i SPAK-ut për hetimin që ka ndërmarrë ndaj operacionit që ka ndjekur duke dhe masa arresti përfshirë këtu edhe i gjyqtaren e Krujës. Dhe mund të them me plot bindjen se këto masa sot nuk kanë qënë thjesht për t'i dhënë një zgjidhje apo për të goditur vetëm rastin e gjyqtares, por është një mesazh i qartë për të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët që kryen korrupsion dhe marrin veprime të kundërlishme deri në lirimin në mënyrë abuzive, palishme të personave të dënuar. Dhe besoj që sistemi vazhdon ende të ketë gjyqtar dhe prokuror të tillë, prandaj është një mesazh mjaft i mirë që vjen në këtë moment edhe për shkak të pritshmërisë që kanë qytetarët ndaj organeve të SPAK-ut, por njëkohësisht edhe për faktin që ka qenë një shqetësim i kahershëm i evidentuar edhe nga ne si Ministri e Drejtësisë, por një kohësisht jam e bindur edhe nga qytetarët. Çfarë ka sjell ndërkohë për sistemin e drejtësisë dhënia e vendimeve të tilla për nxjerrjen nga burgu të personave me rrezikshmëri të lartë, të cilët janë akuzuar për vrasje, por që kanë marrë dhe dënimin me burgim të përjetshëm, zonja Gjonaj? Padyshim ka sjell një dëm, sepse ne kemi parë në rastet e më parshme, pasi me rastin e fundit unë jam njohur vetëm nga informacionet që kanë qarkulluar sot në media, kanë sjell një dëm të jashtëzakonshëm, sepse e para njërë kanë dhënë një mesazh negativ duke inkurajuar të gjitha ta subjekte që duan të lirohen në mënyrë të palishme duke kryer apo duke gjetur një mbështetje nga gjyqtar dhe prokuror të tillë, dhe e dyta ka sjell një fakt ku padyshim ka sjell një problematik dhe për ata të cilët kanë qenë subjekte që do duhet të vuanin dënimin në institucionet e ekzekutimit të ndihmës penale dhe ndërkohë janë liruar. Këto janë fakte shumë të rënda dhe janë një dëm shumë i madh që i sjell shoqërisë. Mendoni se është i vonuar ky vendim që ka ndërmarrë SPAK-u apo është në kohën e duhur për të çuar në vend, le të themi kështu, dhe zbatimin e një reforme në drejtësi për cilën përflitet ende që nuk është përmbushur si detyrim? Mund të them që rastet që lidhen me gjyqtarën e Krujës, por njëkohësisht edhe një sër gjyqtarësh të tjerë, të cilët janë ngritur shumë më herët dhe nga Ministria e Drejtësisë, janë bërë publike si fakte. Kanë pasur po fakte dhe kanë qenë po ngjarje kaq të rënda. Kanë patur nevojë edhe për një reagim më të shpejt nga institucionet. Padyshim SPAK-u është një institucion i ri. Dhe ashtu si reforma drejtësi ka krijuar një sër institucionesh të reja ku ka patur edhe vonesat e tyre në ngritjen dhe më pas në funksionimin, padyshim vendimet e tilla janë shumë të mirëpritura në çdo kohë. Por duaj që institucionet të tjera të cilve ju është adresuar dhe ju janë adresuar rastet të tilla, do duhet këtë që vepruar më shpejtësi. Dhe mund të marrë si shëmbull rastin e kësaj gjyqtareje, me qënë se po flasim për këtë ngjarje sot, ku Ministria e Drejtësisë që më herët, që në janar të vitit 2020, ka dërguar dosjen si në këshillin e lartë gjyqësor, ashtu edhe në organin e prokurorisë, një për pjesën e procedimit disiplinor të kësaj gjyqtare në rastin e lirimit të një prej subjekteve kriminal dokle,
Gjithashtu është kërkuar dhe është referuar dhe kallëzim penal në organin e prokurorisë. Dhe pavarësisht kësaj është kërkuar dhe institucioneve tingut që të kishte një prioritet në procesin e vlerësimit kalimtar për këtë gjyqtar. Inspektori i lartë i drejtësisë menjëherë pasi është krijuar, ka filluar funksionimin e tij dhe ka ndërmarrë veprime me dosjen, të cilat janë dërguar si fakte dhe si kërkesa në këshillar gjyqësor, por në fakt nga këshillar gjyqësor ne ende nuk kemi një vendimarrje për masën që do duhet të merrte ndaj kësaj gjyqtare. Dhe besoj që është shumë e rëndësishme përveç faktit që janë shumë pozitive dhe janë për të përshëndetur aksione dhe vendimarrje të tilla dhe që vinë në këtë moment, por do duhet që institucionet e drejtësisë që kanë rrjedhur nga reforma në drejtësi, për të zbatuar edhe prioritetet kryesore dhe atë çfarë ka dashur reforma në drejtësi të ndërtojë, do duhet të veprojnë më me shpejtësi, sidomos kur janë përpara fakteve të tilla. Sepse duhet kuptojmë, nuk janë vetëm institucionet e vettingut ato që kryejnë procesin e pastrimit të gjykatave dhe prokurorive nga gjyqtarë dhe prokurorë të korruptuar apo të lidhur me krimin. Por janë edhe një sër institucionesh të tjera, janë një sër mekanizmash të tjerë që janë ngritur në parashikimet ligjore të reformës në drejtësi, të cilët do duhet të veprojnë në kohën e durë, me qëllim që raste të tilla të mos jenë vetëm thjesht me dhe të mbeten vetëm me veprimin e organeve të prokurorisë. Madje nëse ju kujtohet në paketën anti-KÇK që kryeministri ka prezantuar në nëntor të vitit 2019, pjesë e paketës kanë qenë disa parashikime ligjore, ndryshime të cilat u miratuan disa muaj më vonë nga parlamenti, ku bëj fjalë për një zgjerim të kompetencave të inspektorit të lartë të drejtësisë, pikërisht për këto raste, ku gjyqtarë dhe prokuror pavarësisht se mund ta dinin që do largohen nga procesi i vettingut, do të largohen nga sistemi, vazhdonin të kryejnë veprimet palishme, korruptive apo veprime të tjera të cilat linin dhe shkaktonin një dëm. Dhe për këto arsye në atë kohë u parashikua një zgjerim i kompetencave të inspektorit që kishte mundësi të kërkonte jo vetëm pezullimin e gjyqtarëve prokurorëve në rastet kur fillonte hetimin disiplinor në rastet e shkeljeve për shkak se mund të kishte indicie që mund përbënin problem apo mund përbëheshin një pengesë për hetimin disiplinor më tej, por gjithashtu ju shtuan dhe kompetenca që inspektori i lartë i drejtësisë të kryej dhe verifikimin e hollësishëm të pasurisë apo dhe të figurës të vetë subjekteve që për të cilët kishte filluar një hetim disiplinor. Është e kuptueshme, ma lejoni ta them dhe këtë aspekt, është e kuptueshme që institucionet e reja kanë patur dhe vështirësitë e tyre ashtu si në formësim, por njëkohësisht dhe në plotësimin e strukturës së tyre me punonjës apo me inspektor të cilët do duhen të kryejnë të gjitha veprimet për dosjet që janë në këto institucione. Por është shumë e rëndësishme dhe shpejtësia e procesit administrativ që kryhet nga këto institucion. Pavarësisht shkeljeve që gjyqtarja në fjalë Enkerida Hoxha, zonja Gjonaj, kishte kryer, ajo vijonte të qëndronte në detyrë, pavarësisht kërkesave të shumta që ju drejtoni që ajo të mos vijonte, e ndërsa jepte këto vendime. Nuk ishte dalë ende përpara Komisionit të Vettingut, e ndërsa kemi gjyqtar po ashtu të cilët mund të përfliten për vendime të cilët janë në kundërshtim me ligjin dhe që presin të dalin përpara Komisionit të Vettingut apo që mund të jenë shkarkuar pikërisht nga ky proces pra i pastrimit të figurave të inkriminuara në sistemin e drejtësisë. Për Enkeleda Hoxhën është dalë nominalisht, duke përmendur edhe media, madje duke i faktuar edhe të gjitha abuzimet që ajo ka bërë në shkelje të ligjit. Ka emra konkret gjyqtarësh apo të tjerë personave në sistemin e drejtësisë edhe të prokurorëve që do të denoncohen nga ana e institucionit Ministrisë së Drejtësisë në mënyrë që përfundimisht i largojnë këtë sisteme? Me reformën në drejtësi, Ministria e Drejtësisë e ka kompetencën më të kufizuar për të adresuar të gjitha rastet e gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët kryejnë abuzime. Por padyshim, ne kemi një sër dosjesh që janë dërguar për gjyqtarë dhe prokuror kur janë evidentuar nga ne, kur janë adresuar nga institucionet lizbatuese të cilët janë varësit Ministrisë së Drejtësisë, por njëkohësisht edhe në ato çfarë kanë qenë fakte publike. Dhe ne presim që inspektori i lartë i drejtësisë të kryejë veprime tashmë me këto dosje ku ka avancuar, por do duhet tashmë dhe të ketë një fillim të hetimi disiplinor për të bërë kërkesën edhe formale drejtuar këshillit lartë gjyqësor, me qëllim që të ketë një vendimarrje për të gjitha ata të cilët kanë kryer kanë kryer veprime në abuzim me legjislacionin apo dhe me detyrën. Megjithatë është për të theksuar se
jemi në një proces ku rezultatet e reformës në drejtësi po arrihen në mënyrë konstante dhe është shumë rëndësishme të theksojmë se kjo është ajo çfarë ne kërkonim nga reforma në drejtësi, ku jo vetëm gjyqtarët dhe prokurorët të mund të largohen nga procesi vetingut, por njëkohësisht dhe institucioni dhe organi prokurorisë, siç është SPAK-u, si një prokurori e specializuar, posaçërisht për rastet edhe veprat penale të funksionarëve të lartë lidhur me korrupsionin apo dhe krimin organizuar, të sjellin këto efekte me hetimet që ata po kryejnë. Dhe besoj që prandaj e thash që më herët që ky nuk është vetëm thjesht goditja e një rasti. Unë besoj që kjo do të shërbejë si mesazh për gjithë ata gjyqtarë dhe prokurorë që mendojnë që nuk do ta kalojnë vettingun, që e shfrytëzojnë dhe këtë periudhë që qëndrojnë në detyrë, dhe besoj që do ta kenë më të vështirë për të kryer veprime të tilla abuzive edhe pas këtyre vendimeve që janë ndërmarrë nga SPAK-u. Zonja Gjonaj, kur themi ka dosje, më konkretisht, mund të themi numrin e tyre, edhe pse nuk mund t'i përmendim ndoshta me emra, sepse janë organet hetimore dhe të drejtësisë që do të bëjmë punën e tyre, afërsisht sa mund të jetë numri këtyre personave që janë në sistemin e drejtësisë që kanë kryer shkelje? Aktualisht nuk mund t'ju them eksaktësisht një numër, por një numër dosje është larta kanë qenë edhe që në vitin 2019 dhe 2020 që presin të trajtohen në institucionin e inspektorit të lartë të drejtësisë. Dhe pa dyshim, kërkesa dhe çështjet ndryshme vijojnë të vinë në Ministrinë e Drejtësisë, por janë të gjitha të adresuara tashmë pranë institucionit të inspektorit të lartë të drejtësisë. Zonja Gjonaj, shumë faleminderit për komunikimin e drejtë për drejtë që patëm dhe për këtë bisedë të zhvilluar me Report Televizion. Faleminderit juve.